Në rrugët plot drita e muzikë të Shkodrës, këtë fund dhjetori fliten shumë gjuhë të botës. Turist nga shtetet të ndryshme kanë shkuar atje të festojnë ndërimin e viteve. Ndër vizitor, spanjollët janë më të shumtë në numër. Kjo është hera jonë e parë këtu në Shkodër. Është bukur dhe qyteti është fantastik. Nuk e merrni me mend që do të gjeni njerëz kaq të sjellshëm. Na pëlqen jeta e kulturës mesdhetare që gjetëm këtu. Ne jemi nga Spanja. Të gjithë njerëzit janë të mirë e të sjellshëm. Na pyesin gjatë gjithë kohës. Është hera e parë që vim në Shqipëri. Kemi qenë më herët në Tiranë, në Berat. Do të kthehem në verë sepse kam dëshirë të vizitoj plazhet në jug të vendit. E dua këtë vend, sidomos njerëzit. Është thuajse si në Spanjë, qoftë nga klima, por edhe nga sjellja e njerëzve. Hot people. Festës nuk i mungojnë as shqiptarët e ardhur nga jashtë shtetit. Jam nga Vjena, do të thonë jetojmë Vjenë. Kam ardhur për 4 ditë këtu në Shkodër. Shumë bukur. Këtë herë shumë bukur, shumë ditë i bukur. Edhe shumë atmosferë e mirë. Ashtu si Shkodra, edhe Gjirokastra është me turist këto ditë. Hotelet dhe bujtinat janë prenotuar kohë më parë. Edhe për vitin e ri ka kërkesa shumë. Momentalisht ne jemi në, do me dhe në, nga që dhe vindi dhe turistë të bënda dhe të uaj, dhe kemi limiti e kuma. Kryesisht shqiptar, dhe një 10%, 15% që janë të uaj. Për vitin e ri, është edhe të uaj, spanjol ka pak, edhe gjerman, me që kërketa kanë pasur. Gjirokastra është, themi se më mirë nga vitet e tjera, për vitin e ri, ka pronatime, ditet e tri vitet e viteve, 31 dhe 1 janë të zëna. Pronar të hoteleve e restoranteve në qytetin e Gurt thonë se pavarësisht kërkesës, çmimet nuk i kanë ndryshuar.